Simon, përshëndetje. Përshëndetje, Kostana. Atyre, çfarë kemi arritur të mësojmë deri tani mbi hetimet lidhur me këtë çështje? Ka patur ndonjë konflikt pronari i këtij lokali, ka patur hasmëri, çfarë dihet për të? Kjo është e çuditshme, duke qenë se kemi të bëjmë me një pronar të një lokali, biznes familjar, cili në udhëheq së bashku me familjen e tij, pra kati i parë është lokal, kati i dytë është restoran për dasma, për fejesa, për dreka mortit, pra për ngjarje familjare, ndërkohë që kemi të bëjmë me një person i cili nuk ka pasur asnjëherë konflikt me maskën, e ka menaxhuar këtë lokal në këtë zonë, zonën e fermentimit, në mënyrën më të mirë të mundshme, saqë çudia më e madhe është dhe kjo e vështirëson edhe fisën e hetimit, duke qenë se kemi të bëjmë me një person i cili nuk ka kaluar të errët, po të tashme, po shifë që pra, dhe as të tashmën, pra nuk e ka me hije, themi shto. Dhe kjo vështirëson se kush mund të ketë qenë personi apo persona cilët i kanë mendosur lëndën plasë në lokalin e tij për të dëmtuar biznesin. Mendohet deri tani që ka të bëjë me konkurencën apo nuk është as kjo pistë? Jo, nuk është kjo pistë. Nuk është pistë. Po, po çfarë piste do hetoj policia? Pista mund të hetoj policia nëse personin e fjalë ka pasur ndonjë që mund të kenë që sjellin debatet e rastit në lokalet që janë të zakonshme për një lokal. Ku aty ka edhe letje fjale, është ngritje tonër, sepse në lokale jemi, ndodhin gjithçka, lokalet zonave të lagjeve janë, por që edhe kjo, ajtë pak të ndërri tani, shpeju që nuk më banë nëndë se këtë pasur në një, temi shtë ndrim fjale, shme në një person, klientë të tija, apo me personat tjerë. Apo hatër mbetje me personat, duke qënë se gjithë klientë e la rregullt e cila frekuenton lokalin e ti, nuk ka mungur asnjë ditë, gjatë gjithë këtyre ditëve që ka pasur. Ajo që është të çuditshme është sepse kemi të bëjmë me vendosjen, pra me hedhjen e një sasi lëndë plase, e cila duket se është artizanale, me gjithë atë pritet hetimit ta tregoj, dyshohet se është artizanale e punuar nga disa persona, ku nga kamerat e sigurisë shihen që janë dy persona. Njëri që rrinë hijeve tjetër. Ta shohim edhe një herë pamjet e kamerave të sigurisë. I shohim bashkë, po, ja, këto janë pamjet, ndërkohë që edhe Simoni raporton nga Shkodra, ky është momenti. Po, Simon, ndjes. Që bëm dozën e fitilit të lëndës plase, drejtohet për tek lokali ku edhe hedh. Pra, kemi të bëjmë me, themi kështu, me një vendosje, pra, të jo profesionale, jo të personave profesionale të cilët. Njëte, ka pasur ai personi i shifet që ka maskë, ka një kapuç, pa për të kamufluar dhe për të mos u njohur. Megjithatë, është problematike kjo rast, ashtu si edhe raste tjera të vendosjes së lëndës plase apo edhe të zjarrvenjeve të qëllimshme në pasuritë e shtetit të ndryshëm të Shkodrës. Për të hetuar, kemi pasur raste kur vendësit e lëndës plase Tritolit janë maskuar dhe si femra, madje edhe me parukë, për të mos u hetuar, madje kanë veshur edhe taka, kanë pasur edhe taka në këmbë, për të mos rënë në gjurmë se kush mund të jenë ata persona. Dakord, Simon, në momentin e parë që do të mësojmë të reja lidhur me këtë ngjarje, patjetër që do t'i raportojmë drejt për drejt në ABC News. Falenderoj për detajet që solle, falenderoj dhe për pamjet.